Ekskavatorët janë tashmë këtu e intensiteti i punës është i lartë. Kret kjo në synim të zgjerimit të hapësirës së qendrës tregtare Albi Mall. Në tavolinë është edhe projekti i cili shumë shpejt pritet të finalizohet edhe në qytetin e Gjilanit. Për gjithë këto projekte, ata që udhëheqin me këtë gigant ekonomik i treguan edhe me anë të një konference. Zgjerimi i radhës do të kompletohet në vjeshtin e vitit 2022, ku do të përfshihen edhe 50.000 metër katror, si përfaqe të destinuara për shitjen e pakicë dhe për rekreacion, ku përfshin rritjen e numrit të salave të Cineplexit dhe dyfishimin e kapaciteteve të ulësve, si dhe rritjen e hapësirave të këndit të lodrave për fëmijë. Ditë më parë, në vend qarkulluan edhe lajme se kjo kompani edhe është shitur, por Humolli ka një përgjigje për gjithë këto. Kjo konferencë e thirrur për sot, po ashtu ka për qëllim të njoftoj opinionin publik se qarkullimi i disa thashe themeve se gjoja Albi Mall është shitur, janë të pavërteta dhe për synim kanë dezinformimin e konsumatorve besnik dhe partnerve tanë. Por kompania cila funksionon që nga viti 1990 në Kosovë nuk ka plan të operoj vetëm në teritorin e Kosovës. Albi Mall është zgjeruar edhe në Macedoninë e Veriut me ndërmjet aktivitetit të franshizës, ku tashme jemi prezent me 5 brende dhe 6 dyqane, që arrin hapsirën 1500 metra katror. Në këtë qendër tregtare pritën të hapën edhe disa brende tjera të reja të njohura ndërkombëtarisht.